së drinit. Gjithashtu, keni lexuar dhe keni dëgjuar shumë për hidrogjenin kohët e fundit, por unë do t'ja lëja më mirë lajmet edhe studimet që t'i bëjnë studiusit e fushës. Pa dyshim, ka disa pozicione përsa i përket hidrogjenit, ka një pozicion nga ekspertët e Ministrisë të Infrastrukturës dhe të Energjisë, ata që njohin gjeologjinë, ata që punojnë prej kohësh në sistemin e sektorit minierave, duke thënë që patjetër zona e Pulqizës apo zonat përreth janë minierat të njohura si miniera gazi dhe aty prania e hidrogjenit ka qenë gjithmonë dhe marzhi i cili i referohemi sot për sa i përket volumeve që mund të jenë është shumë e ndryshëm nga më i vogli tek numri më i madh pra që jepet, kështu që nuk jemi akoma në fazën për të diskutuar, por duhet falenderoj qeverinë gjermane për një mbështetje të jashtëzakonshme që po na jep dhe një grup ekspertësh i cili do të dërgohet këtu nga Ministria e Ekonomisë, do të qëndrojë në atë zonë minerare për të studiuar nga afër të gjitha kapacitetet e hidrogjenit në Shqipëri.